Buksiri i vllaznisë Tonin Prela ka zënë vendin e parë në turneun ndërkombëtar Lahni Mani që u zhvillua këtë fundjavë në Kosovë. Ai konkuroi në peshën 63.5 kg dhe në ndeshjen finale u ndesh me boksierin kosovar Zenel Hasani. Prela zhvilloi një ndeshje shumë të mirë, duke dominuar atë nga fillimi deri në fund. Si rrjelloi ai u shpall fitues nga gjyqtaria, duke marrë në këtë mënyrë edhe medaljen e vendit të parë. Vet Prela shprehet shumë i lumtur për këtë gjë. Shumë i lumtur pasi ishte një aktivitet ndërkombëtar ku merrin pjesë shumë shtete. Ishte një aktivitet me rival të fort. Unë kisha ndeshje me Kosovën, u zhvillua një ndeshje mjaft me rivalitet fort, por në fund të shpalla unë fitues. Ishte vështirësi pasi ishte një boksier mjaft i mirë, u krijua një ndeshje mjaft me rivalitet, por në fund arrita që të shpalla unë fitues i vendit të parë. Kjo fitore vetëm motivon që unë të përfaqësoj Shkodrën në shumë kampionate tjera dhe të marrë vendin e parë si në këtë kampionat. Prela flet edhe për aktivitetet e radhës dhe synimet që ai ka. Besoj që të vazhdoj kështu, deri tani jam hapat mirë, kam dhe një aktivitet të në Shkodër, një kampionat shqiptar dhe shpresoj që dhe këtë marrë vendin e parë dhe përfaqësoj sa më mirë Shkodër. Synime për të ardhme janë që të përfaqësoj sa më mirë Shkodër, gjithashtu dhe Shqipërinë në aktivitetet ndërkombëtare. Që ose e cimë kështu hapa, besoj që do vazhdoj shumë mirë, do marrë një medalje pse jo tort në kampionatin ndërkombëtar. Tonin Prela është një boksier me një të ardhme të ndritur përpara, pasi më herët është shpallur disa herë radhazi kampion Shqipërie.